Ne jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Do të flasim për një tematik tjetër. Unë ju thash edhe në krye të herës, do të flasim për urdhrin e psikologut. Sa e rëndësishëm është, sepse nëse i vëmë re, ka disa profesione të cilat janë të rregulluar përveçmërisht të sankcionuar mënyra se si funksionojnë gjitha këto, por edhe nëpërmjet një urdhri, është urdhri farmacistëve, urdhri mjekut, urdhri i infermierëve. Tashmë po tentohet dhe është shumë mirë që të krijohet dhe urdhri psikologut. Për ta arsye, unë kam psikologen Silvana Loka, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit juve. Pse është parë domosdoshme që tashmë të ketë një urdhër psikologu? Cila ishte ajo emergjenca që ju shtyu të vini deri këtu ku jeni sot? Në fakt, ka shumë domosdoshmëri për ngritjen e urdhrit, pavarësisht se nuk mund trajtohet si emergjencë. Viti 2000 ka qenë viti i parë i diplomimit të psikologëve dhe nga 2000 deri më sot janë pak të 16 vjet që ofrohet si shërbim dhe nuk mund të flasim më për kushte emergjente. Po pa diskutim, unë tentoj që të jem pozitive nga natyra dhe besoj që 16 vjet pavarësisht se nuk janë më emergjencë, pavarësisht se urdhri psikologu do të ishte shumë më mirë të ishte ngritur vite të shkuara, unë besoj që 16 vjet kanë shërbyer që psikologët që e kanë ofruar shërbimin tani më të kenë një përvojë të mjaftueshme për të parë çfarë funksionon dhe çfarë nuk funksionon, sa afër është praktika në Shqipëri me çfarë teorikisht ata kanë mësuar në shkollë, për çfarë gjërash mund të ndihmohen nga sistemet të tjera të shëndetit apo sistemet të tjera publike dhe private në punën e tyre. Dhe ndërkohë nga ana tjetër ne kemi edhe një të mirë që duke qenë një urdhër i shtar ne paraprihemi nga përvoja e ngritjes së urdhrave të tjerë, që do të thotë një pjesë e mirë e praktikave, procedurave, standardeve që do duhet ndiqen, ne kemi një përvojë të urdhrave të tjerë. Aktualisht jemi në fazën në të cilën kemi një regjistër fillestar të psikologëve. Janë gati 890 psikologë të regjistruar në regjistrin e parë para prak të urdhrit. Dhe të shtunën në fund të kësaj jave ne do të shkojmë në zgjedhjet e para të urdhrit. Personalisht kandidoj për postin e presidentes të urdhrit me shumë përgjegjësi, realisht me shumë përgjegjësi. Sepse me thënë të drejtën jemi në një situatë në cilën është krijuar një lloj kështu si kakofonie për mënyrën se si urdhri ngrihet. Ndoshta është tipikisht shqiptare kjo gjë, nuk di ç'të them, po ka një pa diskutim. Ajo që unë besoj shumë fort është që me urdhrin e psikologut kemi mundësinë që të mos e përmendim më atë që gjithmonë themi që ne ligjet i kemi shumë të mira, por ne vuajmë nga zbatimi i tyre. Është momenti në cilin ligji është realisht një ligj shumë i mirë. Është ligji më demokratik i urdhrave në Shqipëri, sepse nëse në urdhrat e tjerë janë këshillat kombëtar dhe presidenti që merr vendime dhe këto vendime automatikisht i kalojnë anëtarësisë, në rastin e urdhrit psikologut ndodhe kundërta, që do të thotë organet drejtuese siç janë Këshilli Kombëtar dhe Presidenti janë pa diskutim të ngarkuar me ligj që të prodhojnë dokumenta, të prodhojnë standarde, të cilat të gjitha do të kalojnë për votim tek anëtarësia. Dhe në këtë pikë çdo vot e një anëtari është realisht shumë e rëndësishme. Kjo është gjëja e parë që ja vlen realisht të theksohet. Gjëja e dytë që është shumë pozitive e këtij urdhri është që sigurisht në befasinë e të gjithëve, sepse jemi mësuar që politikisht partitë të pozicionohen nëse ti thua një gjë për hir të faktit që unë jam në opozitë me ty, unë do duhet të them katërsipërisht të kundërtën. Më lejoni të them që jam shumë e ngazëlluar për faktin që ligji për urdhën e psikologut është ligji që ka pasur dakordsinë më të madhe si në Komisionin e Shëndetësisë, si në Komisionin e Ligjeve, si në Komisionin e Arsimit. Dakordësia i takon kritereve që do duhet plotësoj një person për të quajtur psikolog. Dakordësia i takon mënyrës se si do duhet të organizohet urdhri si një entitet totalisht i pavarur nga institucione qeveritare. Dhe për mua kjo është një gjë shumë e mirë. Sigurisht ka një, më duhet ta them këtë gjë, ka një apatit përgjithshme të psikologëve për të qenë aktivisht pjesëmarrës në gjithë procesin e ngritjes së urdhrit. Nuk e di, ndoshta është një apati që karakterizon përgjithsisht shoqërinë shqiptare në vitet e fundit, po unë besoj që ne mund të dalim që të mos jemi apatik. Etelina, di çfarë ka ndodhur aktualisht, sikur se ju thasht, unë kandidoj për postin e presidentes së urdhrit. Ka pasur kandidat, qoftë edhe për postin e presidentit të urdhrit, që kanë dalë dhe në takime me psikologët kanë thënë, shiko, okej, është vendosur, ministria e ka vendosur se kush do të jetë, kështu që procesi do të jetë thjesht dhe vetëm formal. Është një gjë që nuk mund të ndodhë. Në 2016, në 2017, nuk mund të pranohet që një proces zgjedhor
që do duhet jetë me ligj demokratik, të jetë i paracaktuar. Nuk mund të ndodhi. Unë jam shumë e sigur që askush në asnjë ministri nuk do të mund të pretendoj që ka përcaktuar se kush do të jetë personi. Qoftë president, qoftë antar këshilli, jo nuk është çështje vetëm të presidentit. Thëm psikologët do duhet kuptojnë që jemi në një moment realisht historik, do duhet të zgjedhin organe drejtuese të një institucioni në të cilin do duhet kenë jo vetëm përfaqësim, po do duhet kenë hapësirat që vota e tyre të ketë vlerë. Unë i besoj shumë votës të çdo antari, sepse në fund fundit Etilin është psikologu në Kukës, në Saran, në Gjirokastër, në Shkodër, në Vlorë, ai që di shumë më tepër për profesionin e vet se sa di cili do president që të zgjidhet në urdhër. Ja kuptoj. Sa juve më thatë që në regjistrin e parë janë diku te afërsisht 900 psikologë për ta rrumbulluar kosu shifrën. Ndërkohë, sa psikologë kanë shpallur dëshirën dhe tashmë janë kandidat për të zgjedhur president të urdhrit të psikologut apo edhe të organeve drejtuese të rëndësishme këshillit apo nuk e di si është strukturuar nga ana juaj? Më vjen shumë keq që të them nuk e di saktësisht. Pavarësisht se jemi në një proces zgjedhor që do duhet mbyllet në datën 28, sepse ka pasur një lloj ndoshta tërheqje gare, ndoshta jo prirje, po ka pasur një lloj, nuk e di, lëshimi të situatës që nuk janë bërë publike kandidaturat, sepse presupozohet gjithmonë me këtë mundësinë që procesi është i mbyllur që nga fillimi i herës. Nuk është i mbyllur që nga fillimi i herës. Personalisht mendoj që data 28 është shumë e parakoshme për zgjedhje. Thonë do duhet të liheshin paktën 2-3 javë që të gjithë psikologët të njihnin se për këtë do të votojnë. Pse nuk është bërë kjo faza, nëse mund ta them, ta marr të termin, ta uazoj nga politika, fushata elektorale për secilin prej jush? Të falenderoj shumë për pyetjen. Ka pasur një periudhë javore nga data 13 deri në datën 20 janar, periudhë në cilin 7 ditë, periudhë në cilin persona që do donin të kandidonin për organe drejtuese mund të depozitonin kërkesën e tyre për qenë kandidat. Që do të thotë afati i fundit. Për hir të vërtetës në ministri, sepse Ministria e Mirëqenies kishte brenda saj komisionin e përkohshëm që do të duhet të jetë organi që administron zgjedhjet. Pra, e premtja e javës që shkoi, data 20 ka qenë dita e fundit në cilën çdo pretendent për të bërë pjesë në organet drejtuese depozitonte kërkesën. Dhe pastaj kemi të programuar datë 28 për të bërë zgjedhjet. Tash ti mendoni që në një periudhë 7 ditore, sepse do duhet të respektojmë dhe një farë heshtje zgjedhore që t'i lëm njerëzit të... Po s'keni pse respektoni, juve s'keni bërë fare fushat, kështu që... Keni të drejt në këtë pikë. Nuk keni pse bëni heshtje. Unë e quaj një gjë që është me shumë përgjegjësi. Çdo psikolog do duhet të di se për kë realisht do të votoj. Për mua personalisht, unë jam e predispozuar edhe të paktën për gjithë ata që më njohin besojnë që kjo është e vërtetë. Unë jam e predispozuar të njoh çdo vot, edhe një vot që është kundër. Do të thonë jam e prirur të lexoj dhe votën kundër si një votë e cila nuk dëshiron të përfaqësohet nga mua, por unë do doja që njerëzit të njihnin alternativat, sepse e di çfarë më surprizon Etilin, më surprizon fakti që kur dal në përrethe dhe bëj fushatën në një emergjencë, a thua se jemi në luftë, në një emergjencë shumë të madhe, gjëja që konstatoj është që kur fillojnë më pyesin dhe unë i shpjegoj që shiko, cili do që tjetë presidenti, më flasë personalisht për vetën, cili do që tjetë presidenti, sigurisht që busullë orientuese do duhet ketë vetëm ligjin e urdhrit. Ligjin e urdhrit dhe ligjin e urdhrit e profesioneve të rregulluara, sepse një pjesë e mirë, sikurse është supervizimi, praktika e mbikëqyrur, provimi i shtetit, këto janë gjëra që paraprakisht i ka rregulluar një ligj tjetër. Pra dua të them, kur ti je president, gjithçka që do duhet bësh është të respektosh ligjin. Dhe në këtë pikë duket sikur kushdo që të jetë president, ti mjafton të votosh për njërin prej tyre dhe gjithçka do të jetë okay. Ama do duhet kuptohet që nga vizioni që do të ketë një kandidat për president, nga ato që cili do prej kandidatëve do të quaj si prioritare për t'i bërë, le të themi, në vitin e parë të punës dhe çfarë do të mund të presin, ky bën dallimin midis kandidaturave. Dhe kur unë ju shpjegoj që shiko, ka një platformë drejtimi që bën dallimin midis kandidatëve. Ligji është një dhe është absolutisht busulla orientuese, ama ka një platformë dhe secili prej kandidatëve do duhet ta ketë një të tillë. Dhe kur filloi parashtroi platformën, gjej habin e tyre dhe thonë, okej, po ne nuk e dinim që funksionon kështu, ne nuk e dinim që mund të prisnim për te, thjesht dhe vetëm njohjes e emrave, nëse ti e Silva, apo nëse kandidatet tjetër nuk është Silva. Kështu që, unë besoj shumë fort tek informimi, psikologët kanë nevojë të dinë për këtë do të votojnë. Më the pak më përpara në diskutime sipër që
psikologët duhet të përmbushin, ose ata të cilët duan të jenë psikolog, duhet të përmbushin disa kriteret të caktuare, sepse mund të ketë shumë të diplomuar, në një vit mund të jenë 100 të diplomuar, po them, për psikologji, dhe jo të gjithë janë të aftë dhe përmbushin kriteret për ta ushtruar këtë profesion. Profesioni psikologut është shumë i rëndësishëm, është gati-gati le ta krahasoj me profesorin e mjekut, i cili ka në dorë jetën mendore të shëndetin mendor të një individi. Pa diskutim. Ligji i urdhrit të psikologut ka njohur, ka përcaktuar 4 grupe që plotësojnë kriteret. Që do të thotë grupi i parë ai që është grupi dhe më i madh me më shumë prurje, është grupi që njeh faktin që psikolog do të quhet çdo person që është diplomuar në nivelin bachelor dhe master në psikologji. Dhe nga këtu e tutje, të gjithë persona që janë diplomuar para datës hyrjes në fuqi të ligjit, që ka qenë data 24 maj 2016, të gjitha persona kanë të drejtën që të ushtrojnë profesionin pa detyrimin për të pasur praktikën e supervizuar apo të mbikëqyrur dhe provimin e shtetit, që janë detyrime që i takojnë të gjithë personave që do diplomohen pas kësaj date. Gjithashtu ka një kategori personash, nëse janë anëtar të urdhrave europian, mjaft të sjellin anëtarësimin dhe bëhen anëtar të urdhrit. Nëse ka persona që janë të huaj me shtetësi, jetojnë në Shqipëri, po që janë psikolog, mjaft të kenë vendimin e urdhrin, lejen e banimit dhe mund të marrin gjithashtu anëtarësi. Ka dhe një kategori të katërt që është kategoria e personave që s'kan mbaruar bachelor dhe master, por kanë mbaruar 2 cikle studimi në psikologji që mund të jetë bachelor dhe doktoratur, master dhe doktoratur, të cilët pavarësisht se nuk kanë mbaruar bachelor dhe master, duke qenë se mund të kenë profesionali referoheni. Profesional ose është të shkencave. Duke qenë se mund kënë qenë duke punuar në kohën që ligjit, se duke u bërë, ju është dhënë klauzola që këta do të cilin edhe vërtetimin që kam 5 vjetë për vojë puna, gjithashtu do të kënë dhe një detyrim tjetër që është brënda 3 vjetëve të mund të japim provimin e shtetit. Një ndër pyetjet me cilat unë përgjithsisht balafaqohem është, nëse ti do të bëhesh presidente, çfarë do të bësh për të papunët, për psikologët që janë papunë? Pa diskutim që mua më dhëmë, unë jam pedagoga, përpo se jam psikologe në shërbim, unë jam terapiste dhe këshilluese, jap mësim në universitet prej gati 12 vjetësh. Dhe mua më dhëmë çdo student që është i diplomuar dhe që qëndron pa punë, jo sepse papunësia është një gjë që unë nuk e gëlltis dot, papunësia sot është një plagë botërore. Por për mua është e papranueshme që sidomos kur ky listë zbatohet, të vazhdojnë të punsohen si psikolog persona që ligji nuk i njeh si të tillë, persona që kanë mbaruar veterinari, edhe për hir të mënyrës së mbrapshtë se si ka ndonjëherë të rrethanave e kanë gjetur veten të punësuar si psikolog. Më lejoni të ndaj vetëm një të dhënë për shembull nga procesi i regjistrimit. Aktualisht rreth 20% e psikologëve të regjistruar në regjistër që plotësojnë kriteret për të qenë psikolog janë të papunë. Ose punojnë në call center, ose punojnë si shitës dhe për mua kjo është e dhimbshme sepse është një investim jo vetëm personal, jo vetëm familjar i personave, por është mbi të gjitha një investim shoqëror i një sistemi të tërë arsimor të këta persona që nuk mund të ofrojnë profesionin. Ndërkohë që plus minus janë po kaq persona të cilët në procesin e parë të regjistrimit, në afatin e parë të regjistrimeve, kanë depozituar kërkesën për të marrë licencën e psikologut, pa përmbushur kriteret në ligj për të quajtur psikolog, po për të ruajtur vendin e punës sepse kanë qenë të punësuar si psikolog. Dhe gjëja e parë që unë do të bëja dhe me shumë dëshmëri dhe me shumë lehtësi këtë gjë, sepse është një gjë që në një farmase mua ma dikton ligji, por edhe është predispozita ime si Silva për ta bërë këtë gjë. Gjëja e parë po, të gjitha institucionet që kanë të punësuar si psikolog, persona që nuk janë të tillë, do duhet i largojnë të persona, do duhet të punësohet çdo psikolog që është antar i urdhrit. Pra ju ve thoni nëse nuk je antar i urdhrit nuk ke të drejtë të punësohesh? Do të vi një moment, duke qenë se afati ka qenë i shkurtër dhe një pjesë e mirë e psikologëve nuk kanë pasur mundësinë të regjistrohen. Dhe regjistrime do duhet të vazhdojmë për gjatë kohës derisa ne të sigurohemi që çdo psikolog që përmbush kriteret ligjore dhe që do të punojë si psikolog të ketë mundësinë që të regjistrohet. Por pa diskutim, në qoftë se ti do të ofrosh shërbimin psikologjik, ti do duhet se s'bën ti jesh antar i urdhrit. Edhe për një gjë, në fakt për dy gjëra që janë shumë të rëndësishme. Ti jesh antar i urdhrit do të thotë që
ti të jesh pjesë e një institucioni që mbron interesat e tua. Sa do pyesja, çfarë përfiton dhe çfarë të drejta është detyrimi shka nëse je antar i urdhrit? Urdhri, le të themi të bëjmë një paralelizëm shumë shumë të thjeshtë. Urdhri është një sindikat e psikologëve që do të thotë urdhri do duhet të mbrojë interesat e çdo psikologu. Me regjistrimin në urdhër pa diskutim, ajo që unë do të bëj, edhe që është një gjë të cilën e kam deklaruar me shumë forcë, është që do të bëj transparente çdo profil të psikologut në faqen zyrtare të urdhrit, në mënyrë që çdo psikologu të mund të jepet e drejta që publikisht të ketë një fushat, jo vetëm një fushat ndërgjegjësimi, po dhe një reklam të vetes, sepse do duhet publikohet emri, mbiemri, profili, vitet e vjetërsisë punës, referencat që mund të ketë, vendi banimit, sepse nuk do të mund të ketë më sens që të ngrihen njerëz nga Librazhdi dhe nga Saranda për të marrë shërbim në Tiranë, sepse nuk dinë që aty afër ka psikolog që ofrojnë profesionin. Pra, urdhri do të bëjë këtë gjë, mbron interesat e psikologut, i jep atyre edukimin e vazhdueshëm. Ndërkohë që nga ana tjetër, sa më profesionist jetë psikologu, ma do mendja që gjithë bjem dhe akord që urdhri do të mbrojë interesat e publikut. Kush është ai që do të marrë një shërbim për cilin gjëja e parë që do të ngrej pikpyetje është kush është personi që më ofron shërbimin. Si funksionon trajtimi me psikolog në përqendra të rëndësishme të komunitetit, siç janë shkolla, siç janë institucionet e vuajtjes së dënimit? Nuk më vjen institucionet e tjera ndërmend për momentin. Gjyqësori janë spitalet, qendrat e shëndetit mendor. Si funksionojnë aktualisht dhe në kushtet aktuale duhet vërtet në për të institucione të jetë prezent urdhri psikologut e përmirëson shërbimin? Etilin, të falenderoj pa mas për pyetjen, sepse unë besoj që kjo është një pyetje përgjithësisht cilës na tregon zanafillën e urdhrit. Fillimisht, urdhri pati një angazhim të pedagogëve të universiteteve për të ngritur një urdhër. Dhe gjëja më absurde është që, po t'i kthehemi kriteret e antarësimit në urdhër sipas draftit parë të bërë prej tyre, mund kishin të drejtën për të regjistruar në urdhër vetëm ata që ishin pedagog, sepse do duhet kishin grada shkencore, vite pune në mësimdhënie. Në fakt, urdhri është një urdhër që i shërben atyre që e ushtrojnë profesionin e psikologu, si diagnostikus, vlerësues, terapist, këshillues. Që do të thotë pikërisht nga fakti që psikologut në spitale, në çerdhe, në kopshte, në shkolla, në gjyqësor kishin filluar të kuptonin që ishin duke hequr keq me të përditshmen e tyre, sepse gjithçka po ndërtonin në rrugë sipër. Përkthyer inventar nga interneti, të cilët i gjen në më të mirë në rasteve të mund t'i gjesh pa pagesë, por në më të keqin e situatave janë të pastandardizuara, pra ti bën një gjë për të ndihmuar veten gjatë punës, por është një gjë që gjithmonë psikologët kanë pasur drojën, a është kjo gjë e duhur që unë do të bëj? E kuptoj. Punonin pa një sistem mbikëqyrje, pa një sistem supervizimi, që do të thotë, kur them supervizim, jo të supervizosh psikologun vetëm për të qenë në rregull me shtetin, po të supervizosh psikologun që të ndihmosh dhe psikologun të rritet, edhe të japi shërbimin. Ndërkohë që kanë punuar pa protokolle standarde, jo standarde për vendin e punës. Më thon psikologët në spital kanë respektuar sigurisht një kontratë apo një përshkrim pune që në spital do duhet ta ndiqnin, po jo sepse kanë protokolle standarde që psikologët do duhet kenë. Dhe urdhri do të bëj pikërisht këtë gjë. Më thon ajo që unë zotohem publikisht është që po me të vendosur me të ngritur organe drejtuese, qoftë në pozicionin e presidentes, apo qoftë në pozicionin antarit të thjesht, gjëja që unë shumë fort do të këmbgul është që këta psikologët mund të ndihmohen që të ndjehen që si janë vetëm, që do të thotë mund të lehtësohen në ofrimin ndaj tyre të instrumentave të punës që do të jenë të standardizuar dhe standardizimi kushton. Dhe një psikolog i vetëm nuk mund të bëjë standardizimin e një testi që shkon mbi 3000 euro. Për këtë do duhet ketë një institucion dhe urdhri është aty për të ardhur në ndihmë për këtë gjë. Në të gjithë botën të marrësh, sidomos në Shtetet e Bashkuara apo në botën perëndimore, të marrësh shërbim ose trajtim nga psikologu është luks. Them luks sepse është i kushtueshëm në para, edhe është i kushtueshëm në kohë. Do të thënë, psikologu nuk ka të orën e palestrës si dëgjoj, mund ta reduktojmë në 20 minuta nëse duhet të iki, por është ai orari që është privatësia edhe pikë. Ndërkohë në Shqipëri ka ardhur koha që psikologu vërtet jetë i shtrenjtë, jo në kuptimin e pagesës që ky është i shtrenjtë, unë nuk shkoj dot te Silvana se është i shtrenjtë, po i shtrenjtë për shkak të cilësisë së asaj që ofron. Më lejoni t'ju them me shumë dëshmëri që do të ishte pa vend të gjykonin për cilësinë, për aq kohë sa ne nuk kemi pasur
jo një kuadër ligjor, se ligji jo gjithmonë të siguron cilësinë, por nuk kemi pasur një organ, një trup në cilin personat që ushtrojnë profesionin e psikologut mund të gjenin ndihmën për gjërat që gjatë rrugës nuk do të mund të gjenin zgjidhje dhe nga ana tjetër të mund të gjenin mbështetjen e vazhdueshme, sepse profesioni psikologut është një profesion që ka nevojë për edukim të vazhdueshëm. Unë sot e kësaj dite, pavarësisht se ofroj profesionin që nga 2002-shi, flas si këshilluese, unë sot e kësaj dite kam akoma studion. Pa diskutim, kam një për detyrë që do duhet të studioj, do duhet të trajnohem, do duhet të kualifikohem në vazhdimësi, sepse përvoja të sjell vazhdimisht prurje që asnjë libër shkollor nuk të ka ballafaquar me të. Kështu që në këtë pikë unë nuk do të doja që t'i binim në qafë psikologëve për të gjykuar për cilësinë, për aq kohë sa ne nuk ja kemi garantuar cilësinë. Ajo që mund të them me shumë siguri është që profesioni psikologut me kalimin e kohës është vlerësuar si i rëndësishëm. Kjo është një gjë që unë besoj e ndajm mendimin të përbashkët. Okej, a është marrë gjithmonë në momentin e parë që personat mund të kenë ndjerë nevojën për të? Sigurisht jo. Ndonjëherë qëllon që disa herë. Jo vetëm disa herë, por ndonjëherë në praktikën time klinike personat vinë tek unë pasi kanë kaluar një periudhë shumë të fortë lufte me veten. Kanë provuar neurologun, kanë provuar psikiatrin dhe pastaj kanë kuptuar që shikoj, okay, unë kam nevojë që realisht mund të ndaj veten. Urdhri do duhet bëj edhe këtë gjë. Domethënë, urdhri do duhet të ndihmoj pikërisht në shërbim të publiku, do duhet ndihmoj njohjen me profesionin e psikologut. Se ndonjëherë 16 vjet diplomimi dhe akoma fakultetet nuk kanë arritur të mundsojnë që publiku të kuptojë që profesioni psikologut nuk është mitik, nuk është magji, nuk është rutinë e zakonshme, nuk është bisedë kafeje, por është një shërbim që funksionon brenda një kuadri të caktuar, në cilin sigurisht publiku do duhet ndjehet i mbrojtur gjithashtu. Në urdhri do duhet ta bëjë edhe këtë gjë. Është futur tek shqiptarët tashmë kultura, juve e prekët pak, kultura e trajtimit të një problematike, qoftë edhe sado më të thjeshtë, tek psikologu apo akoma ne kemi droje në vete që unë me psikolog, po s'kam nevojë të trajtoj me psikologun, pi një kafe me Silvanën, me kaloj aty edhe siç përpiqemi ne shqiptarët i kalojmë. E kuptoj. Personalisht e qëndroj pak larg përgjithësimeve, sepse më duket sikur jam shumë e padrejtë pastaj me ata që nuk funksionojnë si përgjithësimi, po më duhet ta respektoj përpjekjen e vazhdueshme që një pjesë e mirë e psikologëve kanë bërë për të shkruar, për të bërë deklarime publike, qoftë edhe këto ftesa në studio, i kanë shfrytzuar jo për të mirën e vetes, por për të mirën e profesionit. Në momentin që ti përfaqësohesh denjësisht si Silva, psikologe, në fakt unë vlerësoj që prezantimi nuk është për Silvën, por është për profesionin e psikologut, është për cilën do Silv që jeton gjithandej në Shqipëri dhe që ofron profesionin e psikologut. A ka akoma droje? Pa diskutim. Pa diskutim. Megjithatë mund të ndaj një gjë nga përvoja ime, diku fillim në shumë hershëm në përvojën time, gjithmonë kishte një tendencë të personave që vinin dhe kërkonin këshillimin që bisedën e parta bënin në kafe. Kishte nevojë të krijoni një marrëdhënie miqësore, që të kesh mundësi të shprehesh. Ti ishin pak më preferencial në trajtim, të dukesh sikur po bisedoni me një mikesh dhe jo me një psikologë. Më është dashur të punoj shumë fort për të ndryshuar mendsinë, për të thënë që në fund të fundit ti po vjen tek unë jo sepse do të gjesh një mikesh, po sepse do të marrësh një shërbim që asnjë mikesh deri më sot nuk mund të ta japë. Edhe më është dashur, realisht më është dashur të punoj që të fshi psikologjinë e kafes përpara trajtimit. Dhe mund të të them me shumë pa diskutim me shumë kënaqësi që u bë vite që unë nuk di se kur mund të ketë qenë nevoja e fundit e shprehur për pirë një kafe përpara trajtimit. Të njerëzit me kalimin e kohës janë mësuar me idenë që po te psikologu shkohet për këtë bisedën 45 minuta, 50 minuta. Një bisedë që është konfidenciale, një bisedë që është ndihmuese, nuk është gjykuese, është ndonjëherë orienton, pa diskutim. Ndonjëherë shërben shumë për të orientuar që ti të njohësh veten shumë më tepër. Është tani që po të dëgjoj, po pyes veten, të gjithë ne kemi nevojë për psikologun? Edhe nëse nuk kemi probleme në kuptimin që të na rëndojnë shumë psikologjikisht. Në problemet e zakonshme të jetës normale, rutinore, hallet familjes, fëmia, shkolla, gjërat kësaj natyre, puna, pa kaluar në drama,
Kemi nevojë për psikolog? Kur jap mësim në fakultet, kur jap mësim në fakultet, në vitin e parë jap një lëndë që është hyrje në psikologji dhe si ftoj studentët, si në çdo degë tjetër që është hyrje në atë. Ftoj studentët dhe i them, "Ok, keni ndonjë pyetje edhe sa për të thyer ankullin?" Dhe në të gjitha brezat ka qelluar që ka psikolog, ka student që thon, "Po psikologët kanë nevojë për psikolog, sepse presupozohet që ndoshta jo të gjithë kemi nevojë që të zgjidhin problemet e psikologu. Jo të gjithë kanë probleme që mund të kenë nevojë të zgjidhen nga psikologu. Por pa diskutim, gjithë kemi nevojë që në një moment të caktuar të dim të trajtojmë veten tonë. Dhe psikologu ndonjëherë pa pasur një problem, të ndihmon që ti t'i kthesh sytë vetja dhe të zbulosh ca pikat forta që ti ndonjëherë i merr për të mirëqëna, por nuk i respekton si pika shumë të forta të tua. Apo të zbulosh ca defekte, ca ngërçe, ca pasiguri të cilat ndonjëherë ne duke qenë se e duam veten fort ja na shkalojmë. Apo të respektojmë ca marrëdhënie me ca njerëz. Për shumë gjëra e çuditshme është ne ndonjëherë marrëdhëniet me familjarët i marrim kështu si të sigurt, a? E kemi familjar nuk. Ndërkohë që kur vjen te psikologu, njeriu fillon të kuptojë që shiko po është e rëndësishme dhe një mesazh ndaj partnerit dhe një mesazh ndaj prindit dhe ndaj fëmijës, pavarësisht se mund të mos jetë situatë problematike. E thënë shkurt, bisedat e psikologu nuk është vetëm një bisedë natyrës klinike, që do të thotë ti ke një çrregullim, shkon te psikologu. Jo, psikologu të ndihmon dhe të rritesh personalisht. Dhe kjo është një gjë që unë e them me shumë përgjegjësi. Është dhe kjo është një ndër kënaqësitë më të mëdha të punës tonë. Në përgjithësi te psikologu nuk vin njerëz shumë të lumtur që të thonë, "Shiko Silva, unë jam shumë i lumtur, dua ta ndaj lumturinë me ty." Nuk e ke këtë fat. Ti ke zgjedhur të jesh psikolog dhe je aty për të ndihmuar personat. Për të dëgjuar, e keni kalitur durimin shumë për të dëgjuar. Dhe kam përshtypjen që unë në këtë bisedë kam folur shumë më tepër se në çdo bisedë tjetër televizive. Do ndrojmë kolltuqet herë tjetër, do vi unë të. Do duhet të jesh antar. Jo, do vi unë të flas tek ju. Je mirë pritur. Je më së pritur. Shpresoj që të të ndihmoj. Po pse jo? Jo, kam përshtypjen që çdo njeri nga ne në një moment të caktuar dhe pa pasur drama, e them edhe një herë, ka nevojë të shprehet. Pak me vështirësi ndoshta kur atë tjetri nuk e njeh sa duhet, se do duhet të fillosh çdo gjë nga e para për t'treguar, po më pëlqen se ju keni një gjë të mirë që e keni durimin dhe jeni dëgjues shumë të mirë, e keni të kalitur. Dhe në fund fare, si do jetë dita e shtunë, procesi zgjedhor, disa teknikalitete nëse ke mundur të zbulosh, nëse ju janë bërë të ditur. Nuk e di. Nuk e di sepse nuk ka as akoma një vendim. Pra ka vazhduar ka hermetik. Është vazhduar të jetë, ndoshta jo hermetik, nuk do doja të isha dashakeqe, po është akoma një gjë që nuk është bërë publike, ndoshta edhe sepse komisioni i përkohshëm akoma nuk ka një ide. Më thënë, gjëja që unë, ose nuk ka vendosur për një specifik të caktuar lidhur me, si do t'jetë procedura e votimit, sa kandidat do t'jenë për cilët do të votohen, sa kuti votimi, sa do t'jenë në çdo flet, kur do të fillojë procesi votimit, si do të bëhet numërimi, ka shumë gjëra, si do të bëhet ankimimi në rast se do të kemi. Në janë që gjëra që, ju thash, përvojat e urdhrave të tjerë mund t'i shërbejnë si ndim këture zgjedhjeve të para të urdhit të psikologut. Ajo që unë, pa diskutim, do t'i sugjeroja çdo psikologu, është që t'jenë mendje hapur dhe të mos i futen një procesi votimi, pa qenë shumë të qartë se për çfarë dhe për kë po votojnë. E kuptoj. Është për te kandidaturës time personale, për te Silva Lokës si person, është për hirë të një procesi në cilin psikologu do duhet kuptojnë që vota e hedhur sot do të vendosi jo se si do të zbatohet ligji, por do të vendosi vullnetin me cilin ligj do të zbatohet edhe do të vendosi përparësin me cilin psikologu do të trajtohet. Silva, unë të uroj shumë suksese, shpresoj që gjërat të realizohen ashtu si që ti i dëshiron dhe si që ti i mendon se janë më mirë për të gjithë, pa diskutim, edhe pse jo, shpresoj të shikoj si presidenta të urdhrit. Ishte kënaqësi, ftesa ishte shumë kënaqësi. Shumë faleminderit dhe suksese në punën tuaj.